Në përdhomën e vogël, përhapet zëri Dimitri Hvorostovskit që këndon për ushtarët që nuk kthehen nga lufta. Mbi komodinën pranë shtratit, qëndron ora e dorës, një dhuratë e përmendur mes gaztorëve, gati për t'u rikthyer. Në dollap rri strukur një shishe vere e pahapur, ndërsa në murin e ftohtë, fotografitë janë hequr. Në vend të tyre, për rendet si dekor shiriti festiv i festës së vitit të ri, që nuk u festua kur. Привратились в белый журавлей.